Rita Ora është pa diskutim shqiptarja më e famshme për momentin, por disa nga fansat e saj janë po aq të njohur. Këngëtares me origjinë nga Kosova e cila po zhvillon një tur promovues për këngën e saj të re Body on Me, i është bashkuar dje pas koncertit aktori i njohur me origjinë shqiptare Xhim Belushi. Belushi ka postuar këtë fotografi në faqen e tij zyrtare në Facebook, ku shfaqet pas kuindave të koncertit që Ora mbajti në Los Angeles. Aktori madje ka shkruar se shqiptarët janë më të mirët, duke vlersuar kështu talentin tashmë të konfirmuar të Rita Orës. Edhe vetë këngëtarja ka postuar një tjetër fotografi me Xhim Belushin, duke falenderuar publikisht aktorin e njohur hollywoodian për mbështetjen ndaj saj.